përflitet shumë emri Alfred Belerit si pjesëmarrës në masakrën e Peshkëpisë, një nga incidentet më të rënda ndërshtetërorit të 30 viteve të fundit. Për çfarë ndodhi në këtë masakër? Në 10 prill të vitit 1994, ushtarët dhe oficerët e postës kufitare të Peshkëpisë së Sipërme u rrethuan befasisht. Në ambientet e postës kufitare u shfaqën fillimisht vetëm 4 persona, të cilët mbanin uniformën ushtarake të forcave të divizionit të Janinës. Në kushtet e errësirës së plot, në pak minuta, efektivi postës kufitare u pushkatua. Kapitenin Fatmir Shehu, terroristët e vranë të parin. Ai kishte disa ditë që flinte me pistoletën te koka. Diçka dinte, por kjo mbeti mister. Kurse ushtarin Arsen Gjini e qulluan dhe e lanë të vdekur tek pongjisë të shkallët. Pati kufitar që vrapuan për të marrë armën nëpër armëmbajtëse dhe në depo në armëve. Por të gjitha armët e të gjitha kalibrave ishin pa shule. Nëpër arka nuk kishte asnjë fishek. Ushtarët shqiptar kanë qenë të trastuar nga brenda. Nuk i gjetën as gjikundi, as shulet, as fishekët, as granadat, as minat, as lopata xhenjere dhe as pistoletat shenjëdhënëse. Komploti kishte qenë i mirë organizuar. Katër terroristët e ardhur nga territori grek, pasi vran kapitenin Fatmir Shehu dhe ushtarin Arsen Gjini, i nxorën të tjerët në sheshin përpara godinës. Kur një oficeri që mal stroka tentoi të bënte rezistencë, terroristët i hodhën prangat. Një prej tyre u dëgjua të thotë se këtë do ta hedhim nga shkëmbi. Rreth 500 metra më tej ndodhi një humner shumë e thellë. Prej shkëmbit rrëzoheshin ujërat e degës së lumit të Drinos, që vinte nga qyteti grek i Voshtinës. Ktu ndodhi diçka e habitshme. Te krafshi i shkëmbit, një nga banditët foli shqip, sipas dëshmisë që mal strokës, i cili nuk u vra atë natë. Ai ka dëshmuar miku të tij, ish ushtaraku të lartë Sefer Pasha, se banditët u mblodhën kokë më kokë dhe biseduan me zë të ulët një copë herë. Banditi që foli shqip tha se ishte doktor nga Himara. Po kush ishte ky doktor nga Himara? Ai ishte vërtet doktor? Çfarë di më shumë që Malstroka dhe pse ai nuk u pyet më tej? Në një intervistë për gazetën Dita, Sefer Pasha, i cili ka shërbyer me detyra të shumta ushtarake në kufirin e vendit, thotë se ushtarakët e postës së Peshkëpisë ishin trastuar dhe se akti terrorist ishte përgatitur në detaje. Shulet e kalashnikovëve u gjetën të groposura pas piramides 24 në territorin e shtetit grek, po aty u gjetën edhe disa pistoleta të tipit TT. Po kush u hoqi shulet armëve? Pse nuk u hetua? Sefer Pasha thotë se është në dieni të faktit se një nga deputetët e Gjirokastrës takohej në të njëjtën kohë me një bashkëpunëtor të forcave të kufirit të Peshkëpisë, si dhe me një agent të asfalisë greke para masakrës. Shumë pikpyetje për një tradhti të madhe dhe fyerje kombëtare, ndërkohë që hetimet nuk janë thelluar në këto dëshmi, që do duaj ta nxirrnin të plotë se çfarë ndodhi atë natë prilli në postën kufitare të Peshkëpisë.